Agjencia e Spektakleve Jehona në Shkodrës për 23 vite me radhë organizon spektaklin tradicional hit të fundvitit Sofra Shkodrane si çdo vit në bashkëpunim Art Center Blue Sky. Juftoni të festojmë së bashku me datë 27 vjetor ora 19:00 në Art Center Blue Sky. Sofra Shkodrane me muzik live 100%. Me pjesëmarrjen e këngëtarëve të mirë njohur, Bujar Qamili nderi i kombit, Mukades Çanga mjeshtër i madh, Adnan Bala mjeshtër i madh, Gëzim Salaj mjeshtër i madh, Lorian Ejori, Adi Moa, Elsita Sinaj, Ben Goçaj, Diana Toska, Kristina Ndolle. Më të këndshme e bëjnë këtë mbrëmje magjike humoristët Shkodran, Besnik Qinari, mjeshtër i madh, Dram Bexhaj, mjeshtër i madh, Muhamed Çekini, Gaz Kodrina, Çazim Çela, Tan Brahimi, Akili Fërfi, si dhe shumë surprizat e tjere. Moderatorët e spektaklit Sofra Shkodrane, Pozeta Bruqi dhe Linda Doda Kavaja, drejtues muzike Mori Zurani, regjia Besnik Qinari, mjeshtër i madh, producent Xhelal Halili. Juftoj me datë 27 vjetor ora 19:00 në Art Center Blue Sky. Bileta kushton 4.000 lektoria për person, ku përfshihen ushqimi dhe pijet pa limit. Rezervimi i biletave bëhet pranë Art Center Blue Sky, si dhe pranë Prince Bar, që ndodhet në krah të teatrit Mijeni, si dhe në numrat e celularit të poshtënuar. Jeni të mirëpritur të festojmë së bashku. Gëzuar vitin e ri 2024.